Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike rriti ndjeshëm vlerën e arkëtimeve në vitin 2022, pavarësisht se sasia e energjisë të konsumuar shënoi rënien në raport me një vit më parë. Si pas të dhënave zyrtare, gjatë vitit që shkoj o shë e mblodhi rreth 81.2 miljard lek, apo 11.4 miljard lek më shumë se vitit 2021 nërko që sasja totale e konsumuar, vitin që shkoj ishte 7.9 milion megavator, nga 8.4 milion megavator që u konsumua në periudën janë ardhitor 2021. Kjo rritje vlerës e arkëtimeve të ushe shënohet pas rritje së të shmimit e energjis elektrike për bizneset e lidur në tensionin 20, 10 dhe 6 kilovolt, pavarësirë se vitin që shkoj qeveri argumentoj shper se të shmimit e energjis elektrike nuk pësoj rritje. Për këtë kategori, energjia u shtrentua me 70%. Kjo pas i rreth 7500 biznese u njoftuan se kishin plotësuar kushtet për të dalë në treg të lirë energjie, ndonse procesi shtyhej prej vitesh. Si pasojë të çmimeve të larta në tregje, nga kriza energjetike e shkaktuar nga lufta në Ukrainë, por edhe mos funksionimi të bursës së energjisë elektrike, këta klientë u detyruan të furnizojnë sërish nga OSHE në rolin e furnizuesit të mundësisë së fundit, por me çmime ndjeshëm më të larta të ardhurat e oshe e gjatë vitit që shkoj, u rritën dhe nga aplikimi kamat vonesave, si pasoj e pa mundësis për të paguar në kohë faturat nga abonentët. Si pas të dhënave zyrtare, gjatë vitit 2022, oshe e arkëtoj 1.37 miljard lek nga rrëth 4.6 milion fatura që nuk janë likuiduar në kohë nga klientët që furnizohen me energji elektrike.